sepse në barometrin e fundit, duket se prap, pavarësisht numrave të vegjël, Rama dhe Berisha janë më të pëlqyerit. Po ça pëlqimi? 80% për negativ, ça pëlqimi? Si ça është Berisha negativ? 72% negativ. Ça pëlqimi, ç'është pëlqimi? Po, kjo është, prap, kjo është prova, është edhe kjo, po më shumë të pëlqyer. Po ça pëlqimi? 72 negativ, domethën, edhe ata që e kanë atë 20% që ata s'kan kuptu pytjen, dhe me njimi veta që janë pyt, 72% negativ, dhe më dhe me një njeri që është sot në atë zenithin e në rënje komplet, nuk ka më qatë qatë japi, ka qenë presidente, kryeministër. Po them, Bushati, nuk po them se është negative, është kuqa, jo, nuk është jeshile. Po pjesa tjetër është pozitive. Po qatë pozitive, nga pozitiviteti, 22% pozitive, 28% për, s'ka asë bazën e vetë partisë demokratike.